Malkum! Qelëpsir! Zgellëm! Zgellëm ta kalëzaj qefjën në ty! Qelëpsir! Zgellëm një dun! Ta kalëzaj qefjën në ty! Qa po ndohë? Pse një zgjitha durët? Nga një knej. Ja u zgjitha durët se e kom visi kusht për juve. Ti u lotë lirë një unë. Jo. Jo! Ema! Se kom prit as
vërtet që kam dalë diçka shumë mirë. Të që jam shumë I lumtur. Jam shumë I kënaqur me këtë film. Jam befasuar shumë edhe për audiencës, faleminderit për gjithë veçanat që na kanë përkrah. Besoj, shpresoj, edhe ju premtoj që na nuk kemi monol, vetëm me kaq, kemi me vazhdu edhe me shumë projekte tjera, kemi me vazhdu edhe me projekte edhe ma profesionale, kemi me mundu shumë që ka me bo mirë e ma mirë. Shumë nice, më ka përqy, edhe këna ka përqy. Ka që ka përfunduar filmin dhe jeni ftuar në skenë. Mirë, ka qenë ndjesie mirë, shpresoj të vazhdoj përpara me projekte të reja. A keni besuar që keni me pas qaq mirë pritje nga publiku? Në fakt kemi pritje. E kam luajt rolin e Denit, rolin kryesor. Grupi me të vërtetë më kanë pëlqyer shumë, më kanë ndihmuar. Ekipa e aktorëve. I falenderoj gjithë që na kanë mbështet. Edhe bas publikut e kemi po që I ka përqy filmin shumë. Ne do të vazhdojmë me projekte të rallës. E falenderojmë gjithashtu edhe ekipin të një bashkëshorë. Si e një ndjerë pasi që ka përfunduar filmi, Aventurë gabuar? Shumë mirë, në si pjesë mas në atë film si policë. Besoj që e kemi lujt paka shumë rolin që au dashtë. Po, jam krenar me ekip, jam shumë të mirë. Dësej që kome na jetë sërma mirë në tarmën, dhe dëshiroj sukseset gjithëve, I përshëndet gjithë. Atërë, une nuk sha thonë me zoa shumë, vezë du me jep një komend për krejt artistat që kanë lujtë në film, se krejti një personalisht, I kom bashkë kolegë, bashkë që kemi e shumë projekte të kalumen, Kjo anë një spektamur gjoqit që kemi pasë në filma dhe Hollywoodian pjesë Jorej shumë suksese, ka qenë fenomenal, gjithashtu dhe zotri Halili Jotri Lirdon Loj, që një unë I pish kolegëve të minë në regji, maherën teatër Se për këtë vajzave I kom pa për e parë dhe si Animacion me që që qënë të reja në kushën e reja në sektorin e parë të artë Në shumë mirë, në shumë profesionista Një lumë, suksese dhe veç që të vardojnë në mos ndalë, nisë mos ndalë Thank you.